Në bregdetin e Ulqinit, lëvizjet me anije janë të shpeshta. Turistët përveç që bëjnë plazh në plazhin e vogël apo të madh të këtij qyteti, preferojnë që shpesh t'i vizitojnë edhe plazhet e virgjera përreth. Bukuritë natyrore, deti i kristalt e malet përreth janë vetëm disa prej elementeve që i karakterizojnë këto vende, e të cilat njerëzit mund t'i shohin përgjatë lëvizjeve me anije. Ata shpeshherë preferojnë që plazhin ta bëjnë pikërisht në këto vende. Gjenambaci është vetëm njëri prej personave i cili mundohet që këto aventura t'i bëjë më të bukura për secilin turist. Ai si fëmijë kishte pasion që vizitorve t'ju tregoj për bukuritë e plazheve të Ulqinit. Kjo dëshira ka filluar sepse edhe plashtit e mi kanë punuar me anije përpara, me shumë vite më herët, edhe kam pasur të kënaqesh gjithmonë në zemër detin, anijen, edhe punën me turista si mi pas krejt. Edhe shoqëria më ka mundsu Zoti për mi pas anijen time edhe mi pas këtë punën krejt me turistave. Po i shumë interesante mi tregu historinë e Ulqinit, historinë e Kalas, si e kemi plazhën e madhe krejt ta plazhat që janë tjera private. I shumë interesante për me fol, mi tregu edhe kënaqësi e madhe. Si një ëndër, si e kam pas e konsideroj, edhe kam pas qef mi pas brez pas brezi si shken kja më anije, mi pas si të plashtit e mi, edhe unë mi vazhdu këtë tradit pune. Shumë e kam e kënaqësi edhe me qef e baj këtë pun, ka stan edhe nuk kanë i vendin se të lodhëm që i për këtë sa gjaje. Kemi edhe mundësie tjera shumë, se e vetëm me shku plazha ma dhe plazha vogël, par kemi mundësie marrë plazha private, me shku në për gjirin e Valdanosit, lumin mbuna, shëtitjen e Mramjes dhe shtu private, si janë të panorama me badin gja ose me shku dhe këtë jetër. I ofrojmë muzikë, i ofrojmë muzikën, i ofrojmë pije, edhe pije kemi në anije, kush ka qef me pi dhe një gja, pe kejtë vetër, si ja diçka me thanë shumë, se kena shankë, apo një gjalli pije ja prom. Ka kërkujesa që si dojnë vetë për migra, ka një kërkujesa që si dojnë me pa foto, me pi mu ndoj, par si shë problema ja punë, tanë ata ja prom në safirë. Na punom shumë më tepër me Kosovar, Kosovës, edhe ata më kajlanë përshqipe shumë më të mira se krejta në safirë tjenë. Me ta thanë drejtën. Pa janë matë nërshëm, janë matë, si me ta tregu, njërës shumë matë që kuptojnë. E ta tjertë janë paksa ma kryforta, ma që janë. Kjo plazhë mban emrin Bazbylyk dhe njëhet si një nga perlat më të veçanta të Ulqinit. Pamja Manice, uji i pastër e plazhi i shtruar me gur, janë vetëm disa prej veçurive që i bëjnë për vete vizitorët e këtij vendi.